Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me emisionin Shëndetje dhe këtë martë, takohemi që çdo të martë për të diskutuar dhe për të sjellë tema që me të vërtetë janë në interes të gjithë juve. Para se të prezantoj dhe të ftuarën time për sot këtu në studio, neve do të shkojmë me një video material dhe pastaj do të rikthehemi. Pra të ndruar shikues, ashtu si që e patë edhe nga vetë kronika që ndoqët, sot do të flasim për vënesat në të folur dhe belbëzimin. Shumica e çrregullimeve të të folurit të kanë zanafillën qysh në fëmirinë e hershme të moshës parashkollore. Me shkuarjen e fëmijëve në shkollë, sidomos në klasat e para të shkollës fillore, pjesa dërmuese e tyre e përmirësojnë mënyrën e të folurit, respektivisht barazojnë pak a shumë të folurit me fëmijët e tjerë dhe me të folurit e shembullit kryesor mësuesit. Mirpo një numër i ri i caktuar i fëmijëve nuk arrin që edhe gjatë kësaj periudhe të përmirësojë të folurit e vet. Me kalimin e kohës gabimet rënsohen, kurse disa sosh, siç është për shembull dhe belbëzimi, ndryshojnë në mënyrë drastike dhe negative tek shumica e fëmijëve. Belbëzimi është të folurit jo standard i cili shprehet në formë të përsëritjes së tingujve, ndaljeve, pauzave dhe vënjes së tingujve të panevojshme gjatë të folurit. Po ashtu përcillet me anksiozitet, frikë nga të folurit, ikje nga të folurit dhe situata të folurit, ikje nga kontaktet vizuale me bashkëbiseduesin, me lëvizje të pakontrolluara të gjymtyrve, me frymarrje të parregull gjatë të folmit dhe me rritje të shpejtë të zemrës. Pra sot neve do të flasim për vonesa gjuhësore në përgjithësi dhe do ndalemi pak a shumë tek belbëzimi. Të ftuar në studio kemi logopedin Ermine Shaqiri, e cila nuk është për herë të parë në studio, nuk na ndron për herë të parë në emisionin Shëndetje. Përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje Hisnishada, faleminderit për ftesën, si dhe përshëndetje deri te gjithë telespektatorët e emisionit tuaj. Edhe pse nuk është hera e parë, ndihem shumë e lumtur që ne mund të sërish së bashku të përcjellim mesazhe të duhura në adresë të Shëndetit. Faleminderit që gjen kohë, normal sado pak edhe për të njoftuar publikun me problematika që neve hasim në shoqëri, sidomos në vonesa gjuhësore dhe në belbëzim. Para se të fillojmë, do me thënë, para se të hymë në temë, një përkufizim të shkurtër nëse kemë mundësi për shkencën e logopedisë. Jo rastësisht, unë do të përmend rrjedhimisht që me 6 mars, do me thënë, u shënua Dita Evropiane e Logopedisë, me së bashku me Unionin e Logopedve Shqiptar, e cila është formuluar nga grupi i logopedve të diplomuar dhe studentët e logopedisë, konferencë kjo e cila u realizua në komunën e Çajirit, duke pasur trajnues apo prezentues nga vendet të ndryshme, si nga Maqedonia, Kosova, do me thënë, ishte një konference hapur për të shënuar, faktikisht për të sensibilizuar dhe ndërgjegjësuar popullatën sa i përket logopedisë. Edhe pse ndoshta ka vite që daton, unë sërish do them se ende hasim në situata, në bazë të anketave të bëra së bashku me grupin e studentëve, ende hasim në situata ku popullata nuk e din se çka është logopedia, faktikisht kush është logopedi dhe kur duhet kërkuar ndihmë te logopedi. Atëherë, nëse do themi një përkufizim të shkurtër, logopedia është shkencë mjekësore, e cila ka kompetenca në shkencën e mjekësisë, e cila ka për qëllim, do me thënë, si fillim parandalimin, më pas zbulimin, si dhe diagnostifikimin e çrregullimeve të ndryshme që paraqiten në të folur, zë, gëlltitje, frymarrje, vështirësi në të shkruar, vështirësi në të lexuar, si dhe vështirësi drejt zgjidhjes së operacioneve matematikore. Pra, logopedisti është personi kompetent i cili bën rehabilitimin e këtyre çrregullimeve. Nëse flasim për fushveprimin e logopedit, është gjithë përfshirës dhe në disa pika të shtrirjeve, duke filluar nga institucionet shëndetësore, të më thënë poliklinikat, klinikat dhe klinikat universitare, më pas institucionet arsimore, qerdhet, shkollat fillore e kështu me radhë. Tani si nën kuptohen, të më thënë, gjitha këto vënesat gjuhësore, me që logopedi, të më thënë, ka goxha punë për të marrë me të gjithë këto çrregullime, konkretisht me temën që neve diskutojmë sotë? Realisht, çrregullimet që trajton një logopedist, dhe me thënë, janë më të gjëra, duke i klasifikuar ata në disa nën grupe, dhe me thënë, ku këtu kemi çrregullimin e artikulimit, çrregullimet neurologjike, çrregullimet organike, çrregullimet në të nxën, e kështu me radhë. Shumë aktuale e kemi kohës së fundit, dhe me thënë, si problematik shumë të shpesht, ku numri është jashtëzakonisht alarmant dhe në rritje nga dita në ditë, kemi vonesën gjuhësore.
Nëse do themi se çfarë nënkuptohet me vonesa gjuhësore, nga vetë fjala, shpesh prindrit na vijnë me ankesën se fëmiu nuk po flet, ose akoma nuk ka thënë fjalën e parë. Mirë po, kemi të më thënë disa klasifikime dhe të vonesës gjuhësore, duke filluar nga vonesa gjuhësore e tipit të letë, ku nuk nënkupton të me thënë që kemi mungesë së fjallës e parë. Ndo shta fëmiu ka thënë fjallët e para, mirë po kemi një stagnim në zhvillimin e proceset rjedhimor të të folurit. Ndo shta në disa raste mund t'jen shkaktar të ndryshëm, ambienti, situata, mungesa e stimulit e këfëmijët e kështu me radhë. Me thënë, vonesa gjusore nuk do të thëtë që detyrimisht në një mosh të caktuar fëmiu duhet fillon të fletë. Para prakish ne vedim se në 18 muaj fëmiu duhet të ketë një fond të zhvilluar fjalëve, mirë po nuk do të thotë se çdo individ është individ në vete, zhvillohet sipas statistikave të veta personalisht. Më ndryshe nga të tjerët, po se cili dhe më thënë individualisht zhvillohet. Pikrisht. Mirë po dhe pse të folur dhe më thënë e ka gjenezën që në fëmiri, nëna është ajo që para prakisht që nga shtatzania duhet t'i fletë fëmiu, dhe më thënë që kur fëmiu është në barkun e nënës, nuk do të thotë se fëmiu plotësisht e kupton, mirë po të mësohet me zërin, sepse fëmiu, dhe me thënë, në barkun e nënës, dëgjon tingujt, që nga mosha, dhe me thënë, që nga java 27-anis, organi i të dëgjuarit, dhe me thënë, është vetëse në proces i rritur. Nermin, ceke paka shumë, dhe me thënë, shkaqet e këtyre vonesave në të folur, mund të jenë edhe faktore genetik shkaktar në vonesat të folurit, ose? Nëse shofim anamnezën të këta fëmi, dhe me thënë, shpesh kemi edhe këtë se mund tjetë ndoshta babai, apo ndo një ose nëna, ose dikush i afërt i familjeve, do të thonë shpesh që po, ka fillu pak më vonë të fletë. Do të thonë, nga rrethi i ngushtë i familjes, mund të ketë dikush që ka filluar me kohë më vonë të fletë që në fëmijëri, mund të jetë si shkaktar gjenetika, mund të jetë faktor emocional, faktor psikologjik, shumë ka rëndësi dhe faktori psikologjik, do të thonë, si fëmiu ndjehet, ankthi, që më herët ju e cekët, do të thonë, nëse fëmiu i ka këtë vështirësi, mund kemi një stagnim në procesin e të folurit, ambientet ku fëmiu rritet dhe zhvillohet, sa është i stimuluar për të folur, sa e ka të përgatitur pjesën tjetër ku bashkë biseduesi që në këtë rast është prindërit, sa janë të gatshëm që ta dëgjojnë, mos ta përqeshin, ta plotësojnë, e kështu me radhë. Do të thënë, nëse stimulimi është i duhur, nëse neve mundohemi që në çdo kusht krijojmë një lloj komunikimi me fëmiun, atëherë normalisht nuk do të kemi shumë vështirësi. Vonesa, po edhe nuk do të ndodhin, do të thënë këto vonesa. Një ndër faktorët mund të numrohet edhe teknologjia ose? Pavarësisht gjithë faktorëve të tjerë, ko së fundit teknologjia shkakton një ndër problematikat më të shpeshta tek fëmijët. Shpesht i shofim që fëmijët sikur janë duke ndejtur qeshin pa nevoj, ose bëjnë disa gjeste që neve na vjen për të çuditur se çfarë po ndodh me fëmijën, shlojnë disa tingull që jo të kapshme për neve se prej nga vjen ajo. Do më thënë, shpesht ju përkujtohen disa pjesë nga ajo se çfarë kanë parë në për video, në për, do më thënë, njëtët e teknologjisë, shpesh fëmijët lihen në një cep anësh për të ndejtur qetë, dhe kështu me njanohen për të biseduar. Normalisht... Evitohet komunikimi, dhe me thënë, ajo që është bazike. Pa dyshim që evitohet, dhe me thënë, shpesh fëmiju nëse shikon paramjeteve të teknologjisë, nuk ka gjithkohës ka monolog, nuk ka dialog të vazhdueshëm, pra ndaj dhe stagnimit të folit. Po nga nga tjetër e kemi edhe dy gjusina, po bilinguizmi, po dhe kjo do të lidhështë me teknologjinë, sepse shpesh fëmijët shofin video në gjuhën angleze, kjo mund shkakton një vështirësi tjetër, shkaku se fëmiju shumë e rëndësishme që të zhvillohet dhe të komunikoj në gjuhën amtare. Dhe më thënë, nëna dhe antaret e tjerë të familjes është e rëndësishme që të flasin në gjuhën amtare. Edhe pse kemi raste ku ka fëmi që paralelisht kanë mësuar 2-3 gjuhë, mirë po, si që thamë, është të folurit është bazuar në individ në vete dhe të disa fëmi mund shkakton problem nëse flitet në ambient, nëse fëmi u rritet në një ambient ku flitet 2 apo 3 gjuhë në disa raste. Pare se të kalem të këpyeqja e radhës, do këshim dashur paka shumë të flasim edhe për disa aktivitete që juve kove fundit, dhe me thënë, keni pasur edhe si vetë logopedi, mirë po edhe si kolektiv, për të rritur, dhe me thënë, sa do pak për ngritur vetëdijsimin të gjithë neve që jemi prindër.
Unë e nisa së pari me ditën europiane të logopedisë që ishte me 6 mars, mirë po aktivitetet nuk përfunduan me kaq, më pas kishim 21 mars, në cilë është dita e sindromit Down, me organizatën një qeveritari Imago Plus, ku unë jam vetë se kyqër dhe ushtroj profesionin e logopedit së bashku me punëtor social, psikolog, defektolog dhe logoped, të me thënë kishim një pjesë të aktivitetit në bashkëpunim me Qerdhen Fidanim, duke marrë disa fëmijë dhe të shpijem së bashku me neve në qerdhe, për të thënë se ky sindrom është një love sindrom, ashtu si që krahasohet kohës së fundit, dhe nga ana tjetër se edhe fëmijët me vështirësi, po në konkretisht fëmijët me Down sindrom, mund të kyçen në qerdhe dhe mund të jenë të njëjtë me bashkëmoshatarët dhe nuk duhet të dallohen. Më pas kemi përgatitjet e 2 prillit, domethënë është dita ndërkombëtare e autizmit. Së bashku me organizatën një qeveritari Imago Plus, sërish kemi aktivitet, mirë po nuk mungon aktiviteti edhe nga ana e Unionit të Logopedëve Shqiptar. Tani që cilët janë ato shenjat prelembuese nga pikpamja logopedike sa i përket vënësave në të folur? Nëse shohim vënesa gjuhësore, unë thash që shpesh prindërit vjen me ankesën se akoma nuk po flet, ose shpesh bëjnë dhe krahasimet mes Me fëmijët fëmijëve, tjerë, dhe me po. thënë fëmiju i parë fliste shumë ma shumë, ishtë shumë ma herët filloj të flet, e kështu me rrasë, që tani vë them se të ndalojnë, dhe me thënë, me krahasimet, absolutisht mos të krahasojnë fëmijët mes tyre, mirë po nga ana tjetër, ndoshta dhe shkaku i teknologjisë në natë, apo prindërit në përgjithsi, marrin informacione të ndryshme nga portale dhe alarmohen për disa shenja, po shpesh dyshojnë dhe në diagnozat të tjera, që është normale, sepse një profesionist do t'i dinte ndryshe nga prindërit, mirë po kemi prind të ri, që janë për t'u lavdruar në një farë mënyre që shpesh për çdo dyshim ato na kontaktojnë dhe pyesin kohës së fundit, do me thënë se qfar po ndodh me zhvillimin e të folurit tek fëmijët. Tani kur ju drejtohen juve, do me thënë, edhe ju në aspekt, do me thënë, nga pikpamja logopedike, si e diagnostifikoni, do me thënë, një fëmi që ka vënesa në të Që në folur? radhë të parë, dhe me thënë, kur prindëri së bashku me fëmijën vjen tek ne për vlerësim, ne kemi një ekip multidisciplinar, dhe me thënë, që bashkërish sjellim deri tek diagnostifikimi i drejtë, dhe me thënë, qëfar nënkupton ekipi multidisciplinar dhe kush e përbën, duke përfshirë këtu logopedin, psikologu, defektologu, ndoshta dhe pedagogu në disa raste mund të nëndimonte për diagnozat e tjera, neurologu, audiologu, otorinolaringologu, sepse është shumë e rëndësishme që të kontrollohet edhe dëgjimi. Do të thënë, është kusht paraprak për të pasur të folur, të kemi dëgjim të rregullt. Pa dëgjim nuk ka të folur. Pa, e Pas shumë se. konstatimit të diagnozës, më pas nëse fëmiu vendoset për të shpirë në logoped, atëherë përgatitet plan individual dhe punohet me çdo fëmijë individualisht, përveç pjesës grupore. Kur ju drejtohen, do të thënë, juve vetëm grup moshat parashkollore ose mund të drejtohen tek ju edhe prindrit që kanë fëmijë 2 vjeç apo 2 vjeç e gjysmë, 3 vjeç, do të thënë që në këtë mosh vërejnë që diçka nuk është në rregull me fëmijën e tyre. Është shumë e rëndësishme që ndërhyrja të jetë e hershme, intervenimi i hershëm normalisht edhe rezultatet më evidente dhe më të dukshme. Prandaj është tani apelojmë edhe deri tek gjithë prindërit që në çdo rast, domethënë kur shohin këto ndryshime, këto vështirësi apo dhe më dyshjet më të vogla që ata kanë, lirisht le të kontaktojnë sepse në disa raste mund të jetë edhe vonë. Kur them mosha 3 deri 5 vjeç, është ajo mosha e që neve e quajmë, do të thënë këtë moshë fëmiu mund të merë një hov shumë të madh të folurit apo nga ana tjetër shumë të ngadalshëm. Prandaj është shumë e rëndësishme që kjo periudhë të shfrytëzohet maksimalisht që mandej dhe kur të kyçet në shkollë mos ketë, do të thënë ngjecje Vështirësi, nga po ngjecje. boshmoshatarët e vet. Si trajtoni ju tani këta fëmijë në qendrën tuaj, mirë po edhe si logoped? Në qendrën tonë, si që ceka dhe më herët, do me thënë stafi cili përbëhet nga logoped, psikolog dhe defektolog, duke u përshtatur me vështirësin e fëmijut, aty dhe vendoset që të ndjekët tretmani, do me thënë nëse pengesat janë të folur dhe çrregullime që neve i cekëm më herët, këtu ka të bëj logopedi, zakonisht orës gjatë 30 deri 40 minuta, varësisht nga koncentrimi dhe durimi i fëmijut, prindërit nuk marrin pjesë brenda tretmanit, shkaku se fëmijët ndonjëherë
kërkesin përgjigje të gatshme nga prindërit dhe mund të mos jetë efektive ora, mirë po pas çdo tretmani prindërve ju tregohet se çfarë është punuar dhe si ata në kushte shtëpiake të zbatojnë të njëjtën, sepse realisht 30 deri 40 minuta është shumë pak për 24 orë sa fëmiu është në shtëpi apo edhe në qerdhe. Janë të durueshëm fëmijët, domethënë gjatë këtyre seancave? Varësisht nga diagnoza, këtu kemi edhe ndryshime, dhe më thënë nëse kemi një çrregullim të spektrit autik, nëse kemi ADHD, këtu kemi vetë se vështirësi si fillim për të ullur në karike, për të bashkëpunuar, për të mirë pritur logopedin, të kryon fëmiju besim të kë logopedi që ajtë shprehet, po më pas përën orat dhe më të letë. Po, më pas më thënë edhe të akomodohet dhe një klasisht të përparojmë. Shumë e rëndësishme është që dhe prindi si fillim, dhe më thënë të pranon vështirësin e fëmiju të vetë, të bashkëpunuar, dhe të njëjtën të aprovon dhe në shtëpi. Me cilat metoda më së tepër mi, dhe më thënë, aplikoni të këta? Në përgjithësi, në fakt. Realisht, në varësisht prej diagnozës, dhe më thënë, plani individual përgatitet në raport me moshën, varësisht se qëfar duhet të arjet, dhe më thënë, duke shikuar zhvillimin kognitiv, psikologjik, zhvillimin emocional, zhvillimin e të folurit, duke munduar që në rast se kur kemi ngecje nga mosha mendore, cila nuk përputhet me moshën kalendarike të fëmijut, shembull, nëse fëmiu është 5 vjet, mirë po me moshë mendore është dikun 2-3, neve vazhdimisht punojmë që kjo moshë të arrihet. Më pas, kjo e njëjta vjen plena dhe për zhvillimin e të folurit, sepse një fëmijë moshës 5 vjeç, imagjinoni, duhet vetëm se të di të rrëfej një prall, një tregim që ka ndodhur dje, e çfarë nëse kemi vonesa gjysore në këtë moshë. Do të thonë, si fillim mësohen një fond fjalëve, pastaj lidhja, po si dhe duke i zgjatur fjalët në përditshmëri. E cekëm edhe në fillim të emisionit që këta fëmijë, do të thonë që kanë vështirësi në të folurit dhe normale dhe vonesa gjuhësore, e kanë pak sa tepër të vështirë, do të thonë edhe ta kontrollojnë edhe ankthin, me që gjerësiten e kuptojnë atë çka duhet përgjigjur, mirëpo nuk mund të artikulojnë fjalit. Është të jemi në lëkurën e tyre vërtet është e vështirë, sepse në rastet e tilla ata shpesh mund kenë angth, frustrime, mund të bëhen ndoshta edhe nervik nga situatat ku neve nuk e kuptojmë sa ato çfarë duan thonë, ndonjëherë përdorin gjeste, ndonjëherë jo, shpesh ndodhë që të mbyllen në vete dhe të kalojnë një diagnoz tjetër që mund të ndodhë edhe tek belbzimi, mutizm selektiv, që do të thotë mbyllje total në vete, dhe pse fëmiu i din fjalët, kupton, domethënë gjuha receptive është jashtëzakonisht mirë e zhvilluar, mirë po ekspresive, që më thënë gjua e të folurit, është e fështirë dhe në këto rase mund ndodhë që fëmiu të insiston dhe absolutisht në asë një farë mënyre mos dëshiron të shprehet. Do të kalujem tek belbëzimi. Qëfar në kuptojmë me belbëzim, tani? Ndodhë edhe kjo që shpresh prindërit të ngatrojnë këta diagnoza, dhe me thëmë duke përfshirë vonesa gjusore dhe belbzimin, atëherë belbzimi është diçka tjetër, dhe me thëmë kemi një disfluencë në zhvillimin e të folurit, me pauza jo adekuate, dhe me thëmë shpesh duke i prolonguar tingujt, qoftë tingujt e parë, qoftë roket, apo qoftë edhe duke përgjysmuar fjallën. Pra ndaj dhe kemi dhe vështirësi dhe gjithashtu në pjesën e frymarrjes. Te këta persona, kur vetë se fillojnë të kyçe në logoped, detyrimisht bëhen edhe ushtrimet të frymarrjes, koordinimit të frymarrjes e kështu me radhë, sepse ndonjëherë nëse i pyesim persona të cilët kanë ngecje në zhvillimin e të folurit, domethënë konkretisht belbzimin, nëse i pyesim se a u lodhët gjatë aktit të folurit, thotë, "Oh, shumë u lodha," duke prekur pjesën e stomakut, duke menduar se sasia e ajrit miret prej stomakut, edhe pse mos analizojmë domethënë pjesën e diafragmës. Vinë, dhe me thënë, në qendrën tuaj fëmijë që me këtë diagnozë? Është rëndësishme gjithashtu të cekim se logopedisti nuk është të trajton vetëm fëmijët, duke përfshirë edhe grup moshat të adoleshentve, mirë po dhe moshën geriatrike apo moshën e tretë. Kur, do thonit, në adoleshentë zakonisht kemi procesin e belbzimit, edhe pse zanafila është që në fëmiri, mirë po duke alën kohës, duke alën situatave se ndoshta me kohë, ose dikush i afërt i familjes belbzon, e kështu me radhë, prolongohet dhe lihet deri në një moshë ku vetë se vjen edhe adoleshentë. Mirë po nga ana tjetër, kemi dhe rastet e moshës geriatrike apo tek mosha e shkuar, dhe me thënë, ku mund të ndodhë shkaku ndo një infarkt, dhe me thënë mund të ketë ndo një aksident dhe mund të ndodhë diri tek stopimi të folurit apo pjesërisht, dhe me thënë, me një diagnoz të quajtur si afazia apo Parkinsoni, demenca e kështu me radhë.
Sa i përket moshave të cilat vinë tek neve në qendër, nuk është se vinë vetëm fëmijë, do me thënë kemi edhe adoleshentë të cilat hasin në vështirësi me belpëzimin. Ndoshta emocione që mund t'i ketë një adoleshent, mund të bëhen edhe më evidente që kjo vështirësi të bëhet edhe më e dukshme. Ndërsa tek ajo pjesa ku jemi tek shkaqet e belbëzimit, pak a shumë do të thoni përmendë që gjatë aksidentit ose ndonjë traume të përjetuar ose po ç'ndodh do të thonë tek fëmijët. Do të thonë pse ndodh belbëzimi? Përveç faktorëve gjenetik. Faktorët mund të jenë të ndryshëm, se e para gjenetika, mund të jetë kusht faktor emocional, do me thënë një, nëse kjo më varet shumë edhe prej ambientit ku fëmiju rritë, pa ka shumë është e një da si të vënesa gjusore, mirë po kjo është e pa shmangshme të këta gjitha diagnoza, do me thënë nëse një kujdesit e pruar nga ana e prinderve të këtë fëmijët, apo një neglijenës që nuk nënkupton që duhet neglijuar fëmijët, do me thënë mund të jetë një nga shkaktare që fëmiju të pretë përgjigje të gatshme, apo shpesh kur fëmiju ka pasur dëshirë që të fletë prindërit duke ditur se do të prolongohet tingulli apo do të zgjatet me pauza ndërmjet, shpesh prindërit duke mos dashur që këtë diagnoz të avrejnë të tjera të fëmiju, të plotësojnë fëmijun, nuk e lënë që të përgjigjen, përgjigjet prindëri në vend të fëmiju, të kjo mund ndodhë që vetëm neve e përforcojmë një sielje të fëmiju, që të mbyllet në vetë dhe të shprehet, të shprehet, në faktë kisht pjesë emocionale. Mandej kemi faktor psikologjik, që mund t'jen traumat e ndryshme, tek një fëmijë i vogël mund t'jet edhe një e lehur e qenit një traumë, sa do tek neve sa jemi të rritur, do shta në duket e pak kafshme, mirë, por realisht për tek një fëmijë, kjo mund t'jet është një faktor traumatik që mund të shkakton të rrit tek një problematik si që është belbzimi. Është mëse e vërtet, në pjesën e dytë të emisionit, do të ndalimi paka shumë tek ajo pjesa se përse, dhe me thënë në fëmijët ose mosha e mesme dhe mosha me e pjekur nuk kërkojnë, dhe me thënë, ndim të ek logopedi dhe përse egziston përsëri ajo nuk e di bot kuptim nëse mund të aquajmë se nuk duhet kërkuar ndim me që kemi bërë disa vite dhe ndoshta nuk ka përmirësim të kësaj diagnoze. Të ndëruar shikues, ju vazhdojnë të qëndroni me ne, pas blokut publicitar do të rikthehemi në studio. Jemi rikthyer në studio me logopedin Ermina Shaqiri për të vazhduar më tej bisedën për belbëzimin dhe për vonesat gjuhësore. Biseduam në pjesën e parë të emisionit pak a shumë se sa prindërit janë të interesuar për këto raste dhe a kanë ato shumë hapësira ku mund të kërkojnë ndihmë. Dhe përse, për fat të keq, do të thonë, nuk drejtohen kur ka fëmia e tyre, do të thonë, kur paraqet ato sinjalet apo simptomat e para të belbëzimit, edhe në moshën mbi 25 vjeç. Ndoshta është e rëndësishme të cekim që vite më parë, dhe më thënë, nuk ka pasur mjaftueshëm logoped shqiptar, edhepse është shumë e rëndësi që një fëmi, zakonisht tek fëmijët, të trajtohet në gjuhën e tij amtare. Nëse trajtimi realizohet në një gjuhë tjetër, mund shkakton dhe një vështirësi tjetër në më pas në zhvillimin e të folurit. Mirë po nuk do të thotë se tash nuk kemi mundësi. Edhepse logoped të diplomuar ka mjaft shqiptar, edhepse ndoshta nuk i kemi në vendet e punës në hapsirat shtetërore të punësuar, mirë po gjithë se si ata funksionojnë ndoshta në përqendra private, në një farë mënyre mund t'jen ata cilët mund t'ju ndihmojnë për të menjanuar së bashku problematikat në të folur. Nuk do të thotë se duhet të nashkaluar edhe moshat e rritura. Në gjithdo her ka një shpres, dhe me thënë, edhepse është mjaft me rëndësi që fëmiju të trajtot në moshën e hershme, ndoshta rizikat për të vazhduar ndoshta mund t'jen më të mëdha në mosh më tej, dhe me thënë për të i kaluar problematika, mirë po është më së rëndësishme që këta fëmi të shpia në logoped, po qofte dhe të rritur, po dhe moshat geriatrike. Dhe me thënë pse ndoshta ndoshta ka një shpresë për të rikthyer të folurit, pa marë parasysh se sa vite ka personi në fjalë, neve duhet t'i ndihmojnë në farë mënyre që ai të mundet t'a rikthej apo të përmirësoj problematika që paraqiten në të folur. Ndoshta mund t'jen tabu tema për dikë, ndoshta shpesh deri tash kemi pasur raste ku fëmijët me diagnozat të ndryshme janë mbyllur në shtëpi, janë izoluar nga bota për mos par rrethe se e dërgojmë në logoped, psikolog apo defektolog, duke menjanuar mentalitetin e kështu me radhë, me thënë, mirë po, për fatë mirë, duat të
cek se kishim dhe disa print të tillë, mirë po tash e kam pranuar këtë problematik, ndjekin seansa, po dhe në çdo lloj aktiviteti që kemi na janë bashkangjitur. Mm-hmm. Domethënë, uroj që ky numër të shkon në rritje. Po. Domethënë tani kanë ndryshuar kokrat, me që fëmijët për çdo simptom që tregojnë fëmijët e tyre tani din ku të drejtohen dhe e kanë paksa më të lehtë që ta pranojnë faktin se fëmia ka nevojë për ndihmë, ndoshta nuk është diçka e madhe, ndoshta nuk është ndonjë diagnozë për të friksuar ose për të shqetësuar, mirëpo përsëri duhet kërkuar ndihmë tek specialistët. Patjetër. Do të thënë, ndoshta është një çrregullim i lehtë apo qoftë edhe ai rënd, patjetër ndihma është më e rëndësishme, mirëpo çdo herë ta potencojmë edhe një herë në moshë sa më të hershme dhe mos ia lënë kohë, sepse ndonjëherë është edhe vonë. Çfarë diagnoza tjera, do të thënë, trajtoni ju në qendër? Numri i madh kohës fundit është me problemet në spektrin autik apo autizëm, sindromi Down, paraliza cerebrale, vështirësi në komunikim, vështirësi në dëgjim, epilepsi të ndryshme, vështirësi në disleksi, disgrafi, diskalkulia e kështu me radhë. Me cilët më tepër hasni vështirësi, domethënë gjatë trajtimit të tyre? Ndoshta shkaku se dhe vetëm se është një bot virtuale, ashtu si që quajmë, do të thënë ndoshta pak me problematikën e autizmit, edhe pse është në rritje, faktorët që shkaktojnë ndoshta janë ende në dilemë dhe në përpunime si për përgjetur faktorët kryesorë që shpijen deri te ky drejtim, mirë po nga ana tjetër na frikson dhe numri që është në rritje, prandaj edhe ndoshta është pak më e vështirë për të trajtuar. Si kalon, dhe me thënë, një ditë në qendrën tuaj? Qendrën tonë, dhe me thënë që nga mëngjesi punohet me dy ndrime, duke filluar nga ora 9 deri në orën 17 pasdite. Fillon duke mirë pritur apo duke i dëgjuar tingujt e fëmijëve që në mëngjes. Dhe me thënë, nuk është se kemi 2-3 fëmi për një herë, çdo fëmi zhvillohet dhe komunikon në mënyrë individuale me logopedistin. Dhe me thënë, seanca është logopedisti dhe fëmiu. Gjatë 20 minuta, më pas për cilët fëmiu, i shpjegohet prindit se çfarë është punuar, ndonjë pauzë ndërmjet me një herë tjetër e kështu me radhë, edhe pse personat që vijnë tek logopedi, domethënë kanë një numër të madh që kanë nevojë për logopedist. Nermin, tani ju i trajtoni domethënë fëmijën e njëjtë. Për shembull sot keni trajtuar 30 apo 40 minuta, ashtu siç përmendte, dhe nesër ose 2-3 herë në javë merreni domethënë me fëmijën e njëjtë deri në derisa të shihni se është duke u përmirësuar. Prognoza, nëse keni në këtë aspekt, do me thënë sa është prognoza se sa kohë duhet vjen një fëmi tek logopediste, atëre varsisht sa fëmi është i regull, sa është i aftë që të kupton atë se qëfar përpunohet, sa punohet në shtëpi, do me thënë krikë këto janë faktor që ndikojnë në zhvillimin e procesit, do me thënë të vetë 20 minutit nëse do të aquanim. Periuda për cilën flasim, do me thënë është për disa muaj, në disa raste dhe me vite të tëra, varsisht nga problematika dhe diagnoza, mirë po nuk përfundon me kaq, do me thënë një javë, dy, jo, do me thënë zakonisht 3-5 herë në javët varsisht prej nevojës, do me thënë punë intenzive e kështu me radhë, mirë po zgjatë për disa muaj ose në disa raste dhe për vite. Krijonin ndonjë kontakt apo lidhshmëri me këta ngjyrë të vegjël? Ne jemi familiarizuar me to, së shpesh ndoshta nëse mungon dhe njëri prej tyre me njëherë me kolegët ku është sot, pse nuk erdhe edhe pse ka shumë, po me njëherë i vrejme dhe ato mungesat e vogla, do me thënë i kemi bovet se si për ditëshmëri të zakont ma ata dhe shpesh na mungojnë edhe ndoshta dhe në bisedat tona janë shëndruar në gjuhën e fëmijëve, tash kur flasim me kolege, duke kaluar pjesë madhe me tash peshe dhe ne kemi përfituar për tyre. Tani ata, du me thënë, pavarësisht diagnozave që kanë, du me thënë, që ju normal i diagnostifikoni, ndonjëherë bëjnë ndonjë lojë të përbashkët me fëmijët e tyre, ose jo, du me thënë, edhe lojrat i bëjnë me fëmijët që kanë të njëtën diagnozë? Këtë shumë mirë që parashtruat këtë pytje, mos haroj të cekë se ne kemi edhe pjesën grupore, ku punon punëtori social dhe bën zhvillimin social të këfëmijë, duke i përshtatur moshën e tyre mentale, duke përshtatur lartë e poshtë diagnozat e njëta, dhe më thëmë pjesë grupore, ku kjo qënë 2-3 apo më te për fëmi, dhe këtu zhvillohet pjesa, dhe më thëmë sociale, bashkëveprimi me fëmijët e tjerë, po ne rekomandojmë që vazhdimisht të mos neglizhohet dhe shkuarja në kopsht, fëmijët, dhe më thëmë, detyrimisht ta
frekuentojnë kopshinqa dhe aty të zhvillojnë pjesë sociale. Qëfar do kishtë dashur që t'ju rekomendoje prinderve dhe normal opinionit në përgjithsi? Besoj se gjatë gjithë kohës e emisionit në dërguam apelet të ndryshme, mirë po për ta përfunduar, dhe thoja që dhe me thënë prinderit të jenë shumë të kujdesshëm, të largojnë fëmijët nga teknologjia, sepse vërtet shkakton problematika të ndryshme në zhvillimin e drejt të fëmijëve, qofta jo problematika në të folur, apo dhe problematika të tjera, të kushtojnë sa më tepër kohë me fëmijët, zakonisht të kushtojnë dhe vëmendje në sy, dhe me thënë të japin kuptimin se çfarë ata po flasin, të jenë të durueshëm, të kenë kohë të ndajnë për fëmijët, mirë po dhe për çdo mëdyshje të drejtojnë të profesionistët të drejtimeve të caktuara. Me që tani e kemi në dispozicion dhe normal është pak më lehtë sa më herët ashtu si që potencove, tani gjenden lehtë këta profesionistë dhe përse, dhe me thonë mos kërkohet të ndihmë aty ku duhet. Të faleminderoj që ndave kohë këto minuta dhe normal që na informove sa i përket vështirësive në të folur, vështirësive gjuksore, dhe me thonë në përgjithsi dhe përgjysimin. Faleminderit. Të urojmë shumë sukses. Kënaqësi. Faleminderit. Të ndëruar shikues, si vazhdojmë të qëndroni edhe disa minuta me emisionin Shëndeti, me që do të ndiqni një video material. Unë ju faleminderit edhe juve që ishi bashkë me neve këto minuta. Uroj që sa do pak të keni marrë informacionet e duhura sa i përket temës që neve diskutuam sot. Shihemi të martën e radhës, deri atëherë, mirëmbrëmje.